Ka bërë Sali Berisha për 4 vjet. Kjo ka qenë, domethënë, puna, bashkoi kombin. Arriti bashkoi kombin, mbasi ishte bërë rruga e Kosovës. Kosova rritë të rritë me Serbin, se ne s'u shkojshim atje, as ata s'u vishin këtu. Tash i vinë për 2 orë, vinë, shkojmë ne atje, vimë ne këtu. Qa, na futin NATO, hoq dhe vizat. Çfarë duan më këta, çfarë bën ta, vetëm vjedhje, vjedhje, vjedhje. Bani 3 rrugë, 2 tunele, ata u shemen. Ku vjen puna ata ngelen në rrugë, të rrugë, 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 rrugë të rrugëve. Ai bani rrugë, gropa i meti njerëzit i lakret. Pasha Zot nuk më thon drejtë, nuk kam makinë, kam frikë me hëp nalt. Sepse fillon makina b b b b b, e nis e çon me 4 amortizatorë, vjen me 2 në rrugë. E ngelin rrugës, se e ka bërë këtë gropa, nuk ecim dot. Falenderoj doktor Sali Berisha, dash Zoti shnet. Faleminderit. Edhe fitoria me ty është e sigurt, por të na këshillon e pak Lul Bashën, partisë pat më, me thonë drejt. Partia pat hik, që shkatërru veni i kret, sepse kur arriti me thonë Edi Rama mo, kjo është opozita që du, me thonë drejtën, a neve na knoshi shpirti, na mojti 90 ditë në qatë, tha se palla, shkoj ke Palloshi, nejt me Palloshin tjetë sipër, e ne i tha Monika, tha, ajo Belinda, tha, ky tha, Pallosh tha është. Atëherë, falenderojmë shumë. Edhe unë të falenderoj shumë. Faleminderit, marrim edhe 2 pyetje të fundit. Po, zotëria këtu. Edhe do t'ju përgjigjet edhe doktori në fund. Ja, këtu, këtu, përballë, përballë. Mirëmbrëma, doktor. Mirëmbrëma të gjithë demokratëve të Krujës dhe të Fushë-Krujës, si pjesë e madhe i njoh personalisht, sidomos ta të Fushë-Krujës, si pjesë jo. Kur vjen takime të tilla, sidomos mas shumë kohësh, se unë s'kam qenë këtu për shumë vite, rrezikon përgjithsisht, domethënë, të emocionohesh e të humbësh anën racionale dhe pastaj të delirosh kollaj. Duke mendu kur më lajmëruan, domethënë që do ishte takimi sot në Krujë, po kaloja pak në përmend se sa gjëra ndër këto vite, po themi, kam reflektu jo vetëm për të pa anën e jashtme, këtë anën jashtë nesh. Sepse ana jashtë nesh kush është? Ana jashtë nesh janë këta vampirët për cilët u përshkru dhe u fol gjatë dhe gjerë deri tani. Kam qenë shumë më i ri edhe shumë më i paditur se sot, kur i kam përshkrujt si një organizatë që përfaqëson neofashizmin mafioz në Shqipëri. Dhe po flas për një periudhë diku nga dy mijë e katërmbëdhjetë, pesëmbëdhjeta kjo, kur realisht isha shumë më i paditur se sa sot. Ndaj, duke ardhur për këtu kisha një listë shumë të madhe për të pa për nga vetja pra, jo më për nga ata. Edhe duke qenë që situata është kjo që është, dhe që ne jemi përballë këtij regjimi pa diskutim, përballë këtyre vampirëve të pashembull pa diskutim, përballë një soji dhe sorollopi që ndoshta vetëm para 92-shit, ndoshta as atëherë nuk ka pas të tillë. Mendova që listën e madhe, po themi, të një këndvështrimi, po themi, për nga vetja jonë, ta shkurtoja dhe jam mundu me reduktu në disa pyetje. Një pakënaqësi që kam, unë e kam shënu pak me ironi këtu, me thënë vërtetën, unë s'do ta përmend ashtu siç e kam shënu, po një pakënaqësi që kam është me organizimin e protestave. E kam thënë fatmirësisht ndryshe ndoshta nga shumë prej njerëzve që janë sot në sallë, unë kam marrëdhënie me një pjesë të madhe edhe të anëtarëve të kryesisë, po edhe të anëtarëve të nderuar, po themi që janë marrëdhënie me selinë qendrore. Mirë po, jo gjithmonë reflektohen mendimet, jo gjithmonë vinë aty ku duhen fjalët. Pse kam kritikë? Mendoj që fjala përballë Edi Ramës ka psu një inflacion të jashtëzakonshëm. Unë kam studiu për aktrim dhe për regji, merrem sot me studim metodologjike, përkthime, për fushën e teatrit dhe të regjisë teatrit dhe Jo më larg se sot me këtë mikun tim në kafe, isha duke i thënë, shiko, fjalët pësojnë shumë shpejt inflacion. Dhe fjala me këtë regjim, unë mendoj që inflacionin e vet, thyrjen e vet të madhe e ka pas në 2017. Pra nga 2017 deri sot, unë mendoj që ne jemi përtej inflacionit fjalës. Ju thatë çfarë rezistencë paqësore. Shumë mirë. Është një formë. Por nëse unë kam qenë i bindur në 2015-ën, që kjo është një organizatë neomafioze fashiste, sepse i ka të gjitha shenjat. Një nga shenjat, për shembull, që përshkruan Pazolini nëpër filmat e vet, është perversiteti i njerëzve të paftyrë, absolutisht kriminal, nëpër banaqet televizive shqiptare. Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm. Tashti ku e kam unë me formën e protestës? Ka një rrëmuj. Unë isha në protestë herën e fundit dhe isha goxha energjik për disa që e din këtu në sallë. Dhe ka kaos. Disa këtej, disa andej. Nëse shkojmë te parlamenti për t'i fut njerëzit tanë në një hink që ata të arrestohen, unë nuk jam dakord. Nëse duhet bëjmë rezistencë përballë këtij regjimi, duhet t'i rrim përballë këtij regjimi aty ku e ka strofullën e të keqes. Duhet rrim aty. Të gjejmë forma. Nëse jemi pak, le të zgjerohemi. Nëse nuk zgjerohemi dot, le të shtrojmë me mbar publikun, me universitetet, me spitalet, me policinë, edhe me institucionet shtetërore. Do thoni ju ata janë të kap. Ka dhe prej atyre që janë të pakënaqur. Duhet ta gjejmë ne formën të nxjerrim intelektualët tanë, njerëzit tanë, që për hir të vërtetës disa prej tyre bëjnë një jetë politike goxha elitare dhe mondane, dhe nuk po hyj këtu në detaje se pse e mendoj këtë. Se nuk është vendi, unë thash, do mundohem ta reduktoj nga ana kritike. Por skena, unë kam pa protesta në të gjithë Europën. Torino është një nga qytetet më energjike në Itali për protesta. Ka qenë shpirti politik i Italisë, vazhdon të jetë edhe sot. Qoftë për ide të majta, qoftë për ide të djathta. Kryesisht për të majta, sepse Italia ka, ndryshe prej nesh, ka një histori tjetër edhe zhvendosjen e ka tjetër. Por, këtu kemi të bëjmë me një fashizëm të majtë, sepse njerëzit nuk e dinë që ka dhe fashizëm të majtë. Dhe unë mendoj që të reduktojmë skenat dhe potencialin ekonomik që investojmë në ato skena ta kemi një potencial ekonomik për të zgjeru debatin, për të zgjeru dialogun dhe për të zgjeru dhe mjetet për të qenë ne më energjik përballë tyre. Kjo e para. E dyta, kam një shqetësim kështu pak më lokal. Flitet që.